Tanë veç ta që kanë ora e gjënat e të kështë ardhë me ju marrë tana orat. Po sa është me luftu kundër? Ati jam me luftu, mi u marrë orat të nëve. Plasi se ju tregoj unë që qa bëjë. Ha? E veç të plasi se ju tregoj. Ure, a do me na marrë orat ne, po unë për fat, s'kam po. Ora e shatë kenë, në në motër Lamborghini, sena. Që Lamborghini, atë të dasht më gjytë, më ke unë. Po jo mërë ty, më burë. Mua e dhe e zi Lamborghini, jo plak. Unë më jam marrë me biznesmeni. Si biznesmeni, po ne a do luftojmë kundra aty neve, se s'jam ta kuptua ne. Do me marrë lek ku janë. Je më rëp më pëdh, ha. E ka kalzu drejtën, sa herë si plasa dhe luftë civile, si plas lufta, mrapa në plas luftë civile, lufta mrapa në plas luftë civile, lufta mrapa në plas luftë civile, hana në rvetë, se na shami qim në anën njëri tjetër. Me ca çuna problematika i lufta tha. Dhe zoti plas luftën bëj tha se shia lera kena më. Rëp. Qështu ta, ha? Çashtu tha. Po plasi lufta zio nuk hyn më në punë lekët, a? Ha? A hyn punë më lekët me plas lufta? Leku e punë deri ditën që të t'japi shpirt, do budalla. Bashk ishin, a hyn Po rëp të shtëpisë po. E me kohën cigarë sot, qaq lek sa e ki të vlerësojnë për burrë, jo qaq sa burrë hi. A se ke marrë vesha? Po si se kena marrë vesh, më sa do burrë thjesht po s'pate lek ke marru punën. Do thojnë po s'është do gjë lekë, po po s'pate lek as plaku nuk do as plakër. Të je bela për shtëpinë. Rëp, kur s'ki lek je bela për shtëpi. Bela, Ha? çfarë me dashur? Çka kanë me dash? Për të dashje, Kur s'ki, ha? kur s'do mërzi, kur s'ki. Mu të e vil, gjithë shkrujt në lësh mu. E ke bana e për drejshe. Rëp, Sa veta ke laj? 4100 veta kisha lashi. A ju theti? Grabitje fame në në Pa, a ju theti Po që çuna, ata ka me bëj marrë i reklam shoferi? sot të xhirë. Po ça shoferi më ti? A ju the ka me marrë shoferi? Që e ke shoferi? Që kam dha bu. Po xhirë. Po, shoferi jo, t'ja marrë i kozakë. reklam rë. Ku do me qu me hongër sa më? Ku? Ku- Do Mish, peshk, Rëp, kakaleca, do- drejt, mish, nana, mish, motër, mish. për mish jena. Kalzone Tani, këty neve, po ka zi- bërzhita, tregoj. 5 veta live. Më bërzhit mor jena për kish lashi. Jo, se na mbërzhitje, që ta Po shënë nana të kalim motër të kush po na liqeni, prek. Po xhirë. e me shku mbërzhit. Me 50 milion euro, a interesime të prekushme se pa shakish në lashit ja firoj edhe komshive ju bëj dam. A interesime. Sinqerisht. Po çfarë të thanë më vërë, me Edhe komshit, po komshit, Po pse mjeku valla? lekët tuaja dhe shife ç'a bëjë. Ne pak kena e shia rep s'majna. Me pasën 50 milion euro, me pas shakish në lashit i bëj njerëzit mos me dal nga shtëpia më vdek motra, nga shtëpia. Ja, mos dhe me thanë, dal. për to jo cima. Çani të thanë, jeni mësu. Ku 50 milion? unë? 50 milion. Po rop ti ke. Në në motër ke lek ti sa me dhisi për lekëve. Ke bë shumë lek shtash o xhia. Ke pas lek po ke prish. Po shtash ke bë kapital të madh. Në në motër ka bë shumë lek në në motër. Let mi agrabi. Ke pas mundësi me t'i shit sy, t'i shes. Po çuna ngjoni këtu tani. Në orën 10 jam te i kazino tek Imperiali ju pres gjithëve atje. Jam të loz live. A ke bashkë me luta? Po. Bën rop? Në në motër. Do i Në orën kit los 10. live. Në orën 10 Pas 5 orësh. Po, mrapa 5 orësh më keni tek Imperial Casino te Pazari i Ri. Ju pres Sa gjithëve. lekë të më dhënë edhe mu për që të reklamu pjesana? Në në motë sa do i kari, për gjys. Inshallah më jep një jackpot, pretendoj jackpotin tek Imperial Casinoja. Sot do jem live, po ma dha jackpotin, më keni nëru jetën. Nuk e di qa boni. rë. Sot po pres jackpotin, po ram mirë, po s'ram pith samës. 5000 veta live, sa të famshëm jena mërzior. Rop të shtëpisë o kozak më tonë drejtën. A ju rujt zoti më çuna. Këtë kamza e peqa respektit O ja. nane motër, o çuna. Qa ke me thonë për çunat e kamzës? Çunat e kamzës rëp ti kam shtu në zemër Se në kamer del krau majt shni. Po, krau majt është fiks. Del krau djath në zemër se ngatrova. Rëp ti jeni çuna, kardera, qa kam. O, qa tu bë ky s'na morin qaf na shiu. Qa tu bë mër, po dall. O babloka, tan çunat e kamzës, pasha kishën e lashit çunat më të mirë, s'kisha nejt në herë në kamës, me thënë që njoh çuna, po s'kam nejtër. Po çunat më të mirë që kam taku janë çunat e kamzës, respekt pa pa.